Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Alpse. Sot në intervistat speciale kemi një person që na vjen përtej Atlantikut, përtej kontinentit të Evropës. Ai na vjen nga Australia. Bëhet për Beqer Sokolin. Beqer, mirëserdha. Mirë së gjeta. Kush është Beqeri për teleshikuesit tanë? Po, unë jam Beqir Sokoli, vinë nga uh, ona drejnia e komunës Rovecit, Kosovës. Edhe uh, që kam domethën 90 vite që jetoj në jetoj edhe veproj domethën në Australi. Për çfarë arsyeja jote e, e vizitës në Suedi? Cila është? Ka qenë domethën një rast fantastik thamë kështu. Ktu erdha pak a shumë domethën të vizitoj disa miq, si thamë kështu edhe në në biznesmen shqiptar domethën, Edhe në kodër kësaj vizite të më në kuptova që kishim edhe aktivitetet tjera, do të tonë shqiptarët këtu dhe ajo ishe një, që tamë, fantastike. Takova shumë biznismen, takova shumë kryuës, do të tonë shqiptarë këtu në uh, konkretisht në Malmo, dhe takova përfacusët uh, uh, Kosovës, që gjithashtu do të tonë kishë në këtu për a, të që në bashkë të më thëmë e komunitetin shqiptarë këtu në Suedi në ditën, dhe më thëmë të këtyre takimeve që kishë shqiptarët, konkretisht që ishte dhe më thëmë promovimi turizmit Kosovar. Si funksionon komuniteti në Australi, sepse ndosht ta sigurisht me funksionimin e komunitetit shqiptarë në Suedis, unë njëftuat paka shumë. Po ne jemi kërështarë të dhimë se si funksionon në Australi. Po... Ta që i komuniteti shqiptarë në Suedi ishte goxha ma i madhë numër. Në Australi dhe më tonë kemi një komunitet relativisht të madhë, po që është shumë aktiv. Po flasim dhe më tonë për qendrën e shqiptarëve në Australi që është Melbourne, dërsa qendrë atjarë kanë ma pak shqiptarë kështu, po me gjithë të që të ashtë dhe njerë dhe më tonë janë shumë aktiv. Unë jetoj dhe më tonë Australi, në Australinë e Jugut, përkatsisht në qytetin e Adelaides, Dhe aty kemi një komunitet, do më thonë thon, shumë funksional. Kemë bërë kogja shumë aktivitete, kemi realizu, do më thonë, rasti që ka qenë edhe sh shëntërimi në, në Terezës, kemi organizu, do një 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 akt, një, një e, e, takim kështu, do më thonë, shqiptarës, sh pasaj kemë pas të edhe zyrtar nga qeveria lokale, zyrtar nga qeveria federale, e kështu më radhë. Ka qenë një manifestim fantastik që faktikisht edhe i dha një, si tem, një, një, një edhe qenë një shqiptarë. Thua që kemi organizu. Ku e gjenë beqiri vetën në, në këtë aktivitet, apo në, në, në shoqërinë shqiptarë atje? E burkra gjithasaj që unë jetoj në Australi që më shumë se 10 vite, ka qenë se edhe lirisht thëm që kam qenë i privilegjuar, kam pas një rast fantastik donë që ti shërbej komunitetit shqiptar atje, sepse që nga fillimi jam a, a futur domethënë në çështjet e komunitetit dhe kam ndihmuar në mënyrë një ose tjetër komunitetin shqiptar në përgjithësi. ë po thjesht për rreth 8 vite kam qenë edhe si kryetar apo sekretar i komunitetit, kryesisë komunitetit shqiptar aty. Dhe me një mënyrë ose tjetër kam dhënë një kontribut besoj a, shumë të blefshëm. Ju tani jeni edhe mësues në Australi. Në që fa mënyre, dhe më të në paguani nga shteti Australian, apo nga shteti Kosovës, sepse jepni gjumë Shqipe? Po, në fakt, ne punën bëjmë vullnetarisht. Kemë vendosë dhe vëndë si kryesi e komunitetet Shqipë para aty, që të kryojmë shkollën Shqipe, edhe pse para shkolla Shqipe ka egzistu në një fa mënyre, po, Të shi, ajo zgjati një kodë, më të në kështu, dhe u, u ndërpre, për një arsye apo tjetër nuk jam shumë i qartë. Po me gjithë ato ne u bëmë disa personat, kërësit të kualifikuar dhe me universitet, dhe vendësën që të hapim shkollën Shqipë, apo të themi kështë të tri hapim shkollën Shqipe. Edhe këj ka qenë një nga, si të më, aktet ma sublim të mund shumë dhe që ne si kërësi e komunitet, apo ne si uh, shqiptar në këtë pjesë dhe më thonë të australist, kemi bërë. Uh, kuptova që bëne punë vullnetare. Pa, po, kjo është dëmë të... Kur është të miluar kjo shkollë? është të miluar dëmë të në vitin 2018, dëmë të në që një vitë ashtu, dhe, pa, kretësish dëmë të në funksionën në biba za vëlletare, edhe... Sa në zonës a Pa, kemi dëmë të rrët të 35 në zonës. Ta të prezim dëmë të në një rritje, Në këtë rrasë mund të potencoj përshem në rrasin edhe të bashkëpunimit me ambasadën e Kosovës në Canberra, dhe Australis, dhe tani për tani një dhe të gjithë shka po e cënë kështu një shumë të mirë. Nga vjen literatura për njësimi në gjonë Shqipë? Po, literaturën të kryesisht e kemi nga e Kosovës, të më thonë që mështetet, po dhije të më thonë nga qeveria Kosovës, që është edhe programin special të më thonë për mështetje të më thonë të diasporës shqiptare gjithë ndaj botës, në për botë. Këshu që edhe ne të më thonë kemi përfidun nga literatura që e marim të më edhe për madje do të në, a, për materiale tjera do të kështu uh, marrim gjithashtu mbështetje nga ambasada, po edhe nga nga vet komuniteti. Nga humanizmi po kalojmë në punën për cilën edhe në cilën edhe ju jetoni nga ajo punë. Ju ne kemi dëgjuar për kompanitë të ndryshme që organizojnë ndarje më të ndryshme, ë gjen këtarin, apo gjeni kamermajnë, apo gjeni restaurantin. Mirë po, uh, ju keni kryuar uh, një diçka në Dhe për të reshikoj si tanë, qëka është ajo në Në fakt, ka qenë viti 2009, dhe kur edhe kemë pas uh, dasmën tonë. Dhe, dhe më thonë, unë dhe gruja ime. Dhe, pasi që edhe jetonim largë, dhe më thonë, nga Kosovë, ashtu, mendonim se si do të ishte do më të një formë maj mire mundshme, maj lete mundshme që të organizanim dasmë në tonë. Me që si shqiptarë japim do më të si të kështu, një blerë, ose e kalojmë një aktivitet festiv në dimensionin që më të tamë kështu matë lartë mundshme. Edhe përpichëm sa pak sa do më të që, oh, ju pak sa po shumë do më të tonë se gjejmë do më të tonë mund gjejmë në uh, online. Edhe ka qenë po të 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 gjet diçka nga, do të thonë online, ka qenë një e, lulisht që ende mbaj mend, ka qenë Remember Me. I vetmi, i vetmi se ndo më thonë që ke mund të gjemë online. Nga jo kodë, më thonë, ne mendum se mund ras, thon, që, mund, dhëm, që mund të bojmë këtë rast, më thonë, që par mund të bojmë, që mund të jufrojmë konkretisht diasporës, pasi që ata janë edhe që tamë uh, kategoria kryesore që merë, më thonë, uh, me, me organizimin e dasmave, me organizimin e gjitha pjestave shqiptare. Edhe nga aty dhe më dhe me ndumë, si të bëjmë? edhe ishte këtu rasti, mund të bojmë mënyrë matë mirë të mund shme. Së fillum dhe më thonë, e em, mërum uh, këtë kompanija dhe që e të maj dasma dhe bëm një kombinim maj nga nglishtja dhe dasma shqipashtu dasma ime. Tashi, Që thashe edhe një e majere, të më thonë, majdas ma ka si objektiv kryesor diasporën shqiptare. Ne japim do të një mundësi diasporës shqiptare që jo vetëm ta organizoj një dasë mënyrën si si do vetë, po edhe kur do vetë. Pas taj, të më thonë, te kesh parasysh, një uh, mërgjimtar që jetonë përshëndhemi në Kanada, apo në Australia, dhe do të organizoj një fest në Shqipëri, apo Kosovë, apo Macedoni, apo Malzi, i duhet që të lëpunën, të shkojnë në Kosovë, apo në Shqipëri, apo në Macedoni, gjej restorantin, gjej këngtarin, gjej kameramanin, gjej fotografisin, salonin në ndolimit, gjej makinin me qërandusht, gjej gjojnë, do më thonë që lidhen me një mënyrës e tjetër, me, me pesën, do më thonë, për katë si qaj do të bëj, për lukaj gjitha këto, do më marrin ko, dojnë ko, shpenzimët të involvohen, aty e gjitha këto. Dhe, për që... dhe për thua që gjitha këto e gjenë të, të ju? Pa, do ne e isolëm gjitha këto në një vend. Maj Dasma ka një një web faqe. Po, web faqe. Dhe dhe a duhet të regjistrohesh vef, në këtë web apo si si funksionon? Po. Antari për shembull ai duhet të regjistrohet Maj Dasma. Antari. Po, si antar, ne quajmë antar për shemb klienti. Antar ë antarësimi është në pagesë apo pa pagesë? Falas, falas. Ndërsa për bizneset që i quajmë për shembull biznesi janë restorante, kamraman, gjithë ato këngëtarë këtu më radh, janë biznese dhe ato normalisht i në nështrojnë do më të një pagese që është 165 euro për, për një vit. Për një vit. Pa, që është një shumë, mendoj shumë simbolike, po me gjitha to dhe më të një kemë konsidur që është mjaftushme për, si, si do që të në ndihmoj dhe të në, në mirë mbajtjen edhe zhvillimin e me të tjeshëm të të dhe, dhe faqës Për, për shembul, unë dua të bëjt dasmën e qunit në bregdetin e durzi. Pa. Dhe duha të kemë një violinist të, të përqel dhënëri dhe nusit. Po në të njëjtën kohë duhet të kemë dhe të panët, muzik tradicional. Dua të kemë një lulishtë, dua të kemë një, një këngëtarë. Dhe ku të di unë se sa, se sa dua unë, pa. sa mund të gjemë të e, ju këto. Pa. Tani për tani, e, faktikisht kemi dhe më tonë e, disa kategori, të gjitha kategori dhe më thënë në, maj, majdasma. Oshë kategoria e restoranteve, është kategoria kameramanve, fotografistve, edhe është kategoria këngtarve. Po, jemi në proces të zhvillimit dhe më thënë të kategorive tjera, që të e përshemën të lulishteve, të dekorimeve të ndryshme, të përshemën të frizit salonën të ndullimit, apo vetura me qëra shumë më Po, po që se futë është ta që i e ketë më thënë kategorinë e restoran, kameramanë, fotografistë dhe këngtarëve aty ti mund të rezervosh këto, s'pari do të thonë kontrolloj, i shikon ato domethënë se çka ty të konvenon, për shembull, cili restorant të konvenon, edhe mund ta rezervosh aty për aty domethënë edhe procedura domethënë përfiton këtë mënyrë. Nëse unë jam nga nga Saranda, mm -hmm. domethënë mund ta gjej restorantin tim të preferuar në Sarandë. Absolutisht. Tam. Nëse unë jam nga Veriu, mund të kemë këngtajnë e preferuar nga Veriu? Nga Veriu, i Shqipëris, nga Kosova, nga Macedonia, nga diaspora, mund të jetë nga Gjermania, mund të jetë nga Suedia këtu, mund të jetë nga Australia, e joti është që ta gjesh ato ty edhe ta rezervosh edhe ai do të vjen në dasmën tonë. E ka, ta, është shumë e rëndësishme domethënë që ta potencoj këto, ta shëroj për teleshikuesit të juaj, si se secili biznes, për shembull, kur merr kërkesën nga një klient, domethënë në, në Majdasma, e ka mundësinë që ta pranojë si kërkesa apo ta refuzojë do të thonë momentin që ai e pranon, ë uh, shuma nga do të thotë që është 30% e shumës së përgjysmë i transferohet automatikisht në llogarinë e tij bankare. Ndërsa nëse i refuzon, ky normalisht në shenjë shenjë të respekti, do të thonë kështu, i dërgon një email uh, zotris, do të thonë që ka i ka i ka dërguar kërkesën, ofertën, uh, që t ti t ti ti shpreh domethën një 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 mirënjohje, një, një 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 respekt domethën. Ati pikrisht të këtu dhe deshët dalë. Sepse unë e kam një mikë në Kosovë dhe e kam një mikë që ka një, një restorant dhe e rezervaj drejt për drejtë ajë. Qëfar ju më ofroni më te përsi sa ajë miku im në këtë drejtim? im? Pa, po të shi shumë shumë pytje e rëndësishme është kjo. Në fakt, ne përbet se japim një mundësi dhe më tonë që ti eliminoj shpenzimet në masë. Uh, për gjitha aktivitetet në qajtë dhe të zhvilloj, ne japim edhe një sistem për shemullë konkretisht në këtë rast biznesit, në këtë rast restorantit. A e mirë një sistem menagjimi, që jë ja letëson absolutisht dhe më thonë uh, uh, punën në përgjësi. Sepse ne edhim për shemullë se po të është ti një restorant në Shqipëri, për shemullë në këtë rast, edhe në durës edhe i thua, ok, ma rezervor restorante kështu kështu. A i gjitha këto duhet i shenoj në një cop letër. Qa do të thot, duhet këtë lapsin, duhet këtë letrën, ta shenoj aty, ty të mamë datën të thonë në sakt, kohën kur njës kur përfundon e këshu sa njerës do jenë aty, e këshu me ralë. Ndërsa ne e kime eliminu dhe më thonë me kryimin e këti sistemi dhe më thonë kësoj platforme, e kime eliminu gjitha këto procedura dhe thon, që mund t'i, sidomos biznesit mund t'i kushtojnë dhe në kohë ose edhe mund të krijojnë domethënë edhe paqartësi, mund të krijojnë domethënë konfuzitet në në kohë. Sepse po flasë në video duhet ndërtu ndërtu. Po, po. Sepse jam shumë i sigurt që uh, televizionistët do i interesoj kjo. Ë sa jeni besnik ndaj klientit dhe sa garantoni klientin. Në fakt më dhas më ka domethënë rregullat e saj. Ë uh, në bazë të rregullave më dhas më ne japim domethënë i shërbejm klientit, dhe qëllimi kryesor i majdasmës që, që t'i shërbejmë klientit, por një kësisht t'i shërbejmë edhe, edhe, edhe biznesit. Them kështu, ne imi një treg online që sjelim aty biznese dhe sjelim klient që bajnë, si them kështu, dhe me thonë, shqit blerje online. Tashi, shi, normalisht që në basë regulore tonë, ne japim, dhe me thonë, një garancion të uh, caktur, dhe më thonë, se të deri ku klienti mund të shkoj dhe deri ku biznesi do thon, mund të shkoj. Ë, uh, nëse për shembull klienti ndron mendjen, me atë gjë që është shumë e pazakont sepse edhe tash ne kemi komunikuar për shembull me biznesa të kryesisht për shembull restorante apo këngëtar, ka qenë shumë e pazakont që klienti ka ndruar mendjen me sepse ai që rezervon e ka interesin që ta ketë atë këngëtar sepse ndoshta atë ka ka hulumtuar shumë domethënë që ta gjetë këngëtar, kështu që, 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 që është shumë e pazakont që ndroj mendjen. Me po njëjtë gjë për shembull, uh, biznesi nuk ka ndodhur. Po nëse ndodh, ne marrim domethën përgjegjësinë që ta ndjekim situatën domethën në proces se çka ndodhi dhe pse ndodhi, që ta eliminojmë një gjatë tillë. Pastaj si sistem në për shembull e kemi edhe një në element aty që bëjmë japim për shembull klientit mundsinë që ta vlerësoj biznesin që e ka pas në shërbim. Për shemull, e ka pas restorantin në caktun aty, mbas aktivitetit që ka ndodhë, ky futët prënari dhe më thonë që ka pas aktivitetin tek për, të ky, ky restoran apo biznes tjetër dhe, dhe jep një vlerësim. Nëse ka pas dhe më thonë përshtypjet mira, ka kalu shumë mirë, jep dhe më thonë vlerësimin pozitiv edhe e komënsin dhe më thonë që të ekspozot ma shumë majdasma, sepse djeta jo dhe më thonë që dikush që ka marrë një vlerësim apo dy vlerësime apo tri kështu me radhë domethënë pozitive, është më shumë i predispozuar domethënë që të marrë një klient të tri se sa ai domethën se ka, do shta, nuk ka vlerësime pozitive, po ka vlerësime negative. ë në ne ne shqiptarët domethën në na preokupon edhe jo vetëm që na preokupon, mirë po tradita jonë, nuk lejon të bëhet dasëm nëse një antar i familjes son vdes. Çka në këtë rast? Nëse un anuloj dasmën për që kam një rast të vdekje, Do nga tonë, sepse sigurisht i keni marrë masët për gjera të tila, e, nga që janë shpenzime shumë të nda, ju jo si kompani duhet të para përgadit duhet të shpenzoni për atë dasëm. Pa. E, dhe në një moment caktum, një muaj para dasëmës, ndodhë që mund të anullohet i gjithë organizimi. Nuk është nëmë pyutja të vitëm restorantit, po është restorantit, këngëtarit dhe komplet organizimin i dasme. Pa, pa. Gjo, ato janë rase ekstreme. Këton, ato ma dje edhe pa, para se të kreoj ma i dasma për shemë ato ka ndodhër. Edhe egzistojnë ato do të ndodhin të artëmën. Uh, Ose edhe tjetra, më falë që po të ndodhin. është edhe tjetra që po ndodhe rase të fundit, kam gjuar shumë, që një muj para dasës po ndodhë qifti. Prapë edhe dhe kjo është mund të themi në më tonë në kogja ekstrem sepse uh, raset tila të mjenë tralla, po nëse këto ndodhen sigurisht që në bas të situatës në do të ablerësojmë situatën, do më thonë në bashkëpunim me bizese e caktuar dhe me klientin, do më thonë që i ka ndodhë raset dhe do të zgjithim si që është je. Thash, ma i më do më thonë dut, Do më thonë me i fjalë nuk ka regull të caktuar për një gjithë tjilë. Uh, regullat e përgjithshme egzistojnë, tash i tash, do më thonë mund ndodhen raset, do më thonë x raset që në ndosht Pasur mundësi dhe më thonë, ti parashikojmë ato, apo nuk ke mundësi ti parashikojmë, po. Mendoj që kemi dhe thon, ato shtyllat kryesore se si duhet funksionoj majdasma dhe cilat janë përgjësit të majdasmas dhe cilat janë përgjësit për shemull të klientit dhe biznesit. Edhe kështu që dhe më thonë në kodër gjitha këtyre dhe më thonë ne mund të nëzjerim e mund të veprojmë në rraset saktuar dhe më thon, që mund të dalin, dalin dhe më thon, të rjetin si situata dhe më të paprashikura. Edhe besoj që do të kemi edhe mirë kuptimin e, e klientit, po do gjithashtu do të kemi mirë kuptimin e biznesit të caktuar, do të thonë, në rast të caktuar. Beqer ku është më i dashur pas 20 viteve? Ë uh, çdo fillim i një biznesi, do të thonë, ka si qëllim suksesin. Ai është qëllimi kryesor, do të thonë, që të ketë sukses, të arrijë ato që planifikoi, që, që të paktën kam imagjinon, apo kam imagjinuar dhe kështu kështu do të thonë ndodh me të gjithë edhe me të gjitha bizneset. Ne mendojmë se i dasma do më i dashur domethënë të ka një perspektivë të jashtëzakonshme, edhe pse bota shqiptare në përgjithësi është pak sa larg, not jo larg atë shumë, po nuk është ende domethënë në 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 nivelin domethënë se si është thaj me bota zhvillur, dhe më thonë, bota përndimor me botën online. Sepse në botën e uh, online, në botën e zhvilluar, domethënë ta në të shtetet e zhvilluara sikur është Australia apo Suedia apo Gjermania, Danimarka shumë e rrallë, të uh, transaksionet online tashmë janë shumë të zakonshme. Ndërsa në botën shqiptare këto ende, si them kështu, kanë ngjecje, po jemi shumë të sigurt se kjo do të përparojë shumë shpejt. Edhe mendoj se në 2-3 vite të ardhshme, bota online, ose transakcionën online, botën shqiptare do të përparojnë të mase. Unë mendoj se krimi këti sistemi ka dhe më thonë një perspektiv të jashtë zakonshme për gjithë shqiptarët. Ne parashikojmë në 5 vite dhe arshme që kësë sistem menagjimi, dhe më thonë i gjitha dasmave dhe festave shqiptare në përgjësi, do të arri një, një nivel të përdorimit në ndër shqiptarë goxhat më. Edhe sepse e kam një përshtypje shumë të fortë se uh, në biznes tuaj kështu çdo ide që krijohet do të ka për qëllim zgjidhjen e një problemi. Ne kemi hyrë në treg, si të them kështu me me maj Dasman për të zgjidhur një problem. Diaspora shqiptare është shumë e madhe. Për llogaritë diku 3 de 3.6 milion uh, shqiptarë, domethënë që jetojnë jashtë rrojeve tyre. Kështu që tash për llogaritë, domethënë që themit një 20% të kësaj që të kërkoj shërbim nga majdasma, ne e konsiderojmë sukses. Po, me gjitha ta, në moment do më thonë që kë 20% kërkon shërbimin edhe provon shërbimin e majdasmës, ne mendojmë ndojmë do më thonë që në vidat me njerë në vazhdim, do të kemi një vrullë, do më thonë të shqiptarëve që të përdojnë majdasman gjithni, duke pasur parasysh dhe më thënë që do të marrin shërbimin maksimal, shërbimin më të mirë të mund shumë dhe më korekt të mund shumë dhe më thënë që existu, ka egzistuar në njëherë dhe më thënë në botën shqiptare. Esë po flasim dhe të zbatë fjalë këtu për botën online, sepse e thashë më herë që botën online dhe më thënë në shqiptar është pak sa e panjorë, është, panjor, është kanë ka, ka frikë njëherë dhe thonë, se normalisht që në rastin dhe thonë, që nuk kënë një për diqka, kënë frikë. Po, ne do do të mundohemi që përmes e, do reklamimeve ndryshme, shpjegimeve ndryshme, që kemi atë video për shemë, do të shpjegu se në sistem, do më në platform, e, do të sigurojmë njërës që kjo i ruën ata, do nga gjitho keq kuptimi mundshëm, shumë, pas taj, do një jep një mundësi që e, fantastike, do më thonë, që ata të organizojnë dasmën e tyra, ose festën që ata planifikojnë nga kultuk e tyre mes familjë, familjes, në ora dytë natës, e kështu me radhë, për që e mëllë restorantit, mund më të jenë në pushime, po që atë kosa i në pushime, mund të merë një rezervim, që kur këthejet, apo mund të hapë telefonin, e shqef në logarinë të tinë majdas, ma i pas ka ardhë një rezervim për që nga zelanda rep, po dhe këngtari, njëtë e një, mnjë, po dhe kamarmoni e gjithë tjertë këshu. Ju dhe shërë i suksese. E... Pyqja i me fundit është si është me ndimi juaj për televizionin e parë dhe të vetëm shqiptarë në Suedi. Alpse. Të më drejtën, unë jam i mrekulluar me punën që ju keni bërdem tani edhe kam përshqypen më të forë që ju dhe bëni një punë edhe më të mirë në punë të shmetë. edhe më të mirë se kjo që keni bërdem tani. Aktivitet të tuaj, do më thonë, unë i përcjell me mendi me koreshtja dhe ju përgëzoj për ato. Shpresoj, do më thonë, që në tartë më në kemë të shë edhe majdasë, më do më thonë, që atë kemë edhe një bashkë punim Po, elementi kërësor që ju ju bënë, do më thonë, në institucion, të mamë në kuptimin e mirë fillë është përcjellja dhe involvimi ju i do më thonë në aktivitetet e komunitetet shqiptarë këtu. Në Osalima në, në dhjë si me... Fantastike. Pandet, pandet dhe që që, që ishët. Pandet edhe për intervjistën, pandet për mundësinë. Pra, që ku të ndërruar këtu nda bashk, ishim me Beqej Sogolin, si që shikuat vëprimtarë në Australi. Në atën e mirë dhe mirë në Beqej. Mirë pafshim në emision e tjera.